Nxënësit e të gjitha shkollave në Ferizaj i janë rikthyer sot bankave pas një pushimi dimror. Sipas të gjitha raporteve të dorëzuara nga drejtorët e shkollave, shihen të jenë të gjitha kushtet e plotësuara për mbarvajtjen e procesit mësimor për këtë periudhë të dytë të vitit shkollor. Ashtu siç është paraqitur me kalendar shkollor, i cili hartohet në vitin në fillim të vitit të ri shkollor, është paraqitur që sot me 24 janar të fillojë procesi mësimor, gjithsesi të fillojë gjysmëvitori i dytë. Në komunën e Ferizajit, në bazë të informacioneve që kemi marrë nga të gjitha shkollat, nuk kemi pasur ndonjë telashe që na kemi hasur ndonjë pengesë që do ta pengon të zhvillimin e procesit mësimor, kështu që sot kemi filluar mbar, kemi filluar mirë dhe po besojmë dhe po shpresojmë se kështu do të na shkojë deri në fund. Ne i urojmë në fakt të gjithë nxënësit për fillimin e vitit të ri shkollor, për fillimin e vizitorit të dytë të vitit shkollor 2023-2024, duke dëshiruar shëndet në radhë të parë për suksese të njëjtën kohë, duke dëshiruar të njëjtën edhe mësimdhënësve, por edhe të gjithë atyre të cilët janë në procesin edukativ arsimor në komunën e Ferizajit. Ne kemi bërë përgatitjet, ashtu edhe siç kemi planifikuar për t'i bërë, ditën e djeshmi kemi kërkuar nga të gjitha shkollat që të jenë në shkolla, në mënyrë mësimdhënës, në fakt punëtorët teknik dhe menaxhmenti i shkollës, në mënyrë që të shohin se mos kemi ndonjë defekt për shkak të dy ditëve të fundit që patëm ulje të temperaturave. Nuk kemi marrë ndonjë informacion që kemi pasur ndonjë telashe, dhe kështu që po besojmë përsëris me njerëz që kemi filluar mbar dhe ta përfundojmë mbar këtë zyrtar gjithsesi këtë vit shkollor 2023-2024. Megjithatë, ky vet nisi ndryshe. Liberalizimi i vizave do të ndikojë edhe në arsim. Kjo pasi drejtoria e arsimit që tani ka pranuar kërkesa prej nxënësve e nuk kanë munguar as prej mësimdhënësve. Ne kemi mbledhur tani, ne kemi marrë të gjitha formularët e suksesit ashtu siç ju themi ne, nga të gjitha shkollat, po besoj që janë në përfundim të përpunimit nga zyrtarët komunal dhe po besoj që shumë shpejt do ta kemi edhe rezultatin. Planifikojmë që javën e ardhshme ne ta bëjmë mbledhje me drejtorët e shkollave dhe të paraqesim të arriturat dhe sfidat të cilat të kemi pasur gjatë vitit 2023 si vit kalendarik, por në të njëjtën kohë pastaj të paraqesim edhe rezultatet dhe sukseset e sfidat të cilat të kemi pasur me fillimin e vitit të ri shkollor 2023-2024. Ne po besojmë se shumë shpejt do t'i bëjmë këtë, do t'ja bëjmë dije edhe publikut, do t'ja bëjmë dije në fakt drejtorëve të shkollave, në mënyrë që t'i marrim masat të cilat i kemi parapo apo do t'i marrim masat që deri në fund të këtij viti shkollor të kemi rezultatet dhe sukseset ashtu siç i parashohmi. Megjithatë, problemet dhe sfidat të cilat po na paraqiten gjatë rrugëtimit. Ne këtë vit kemi një liberalizim të vizave nga 1 janari dhe po besoj se do të jetë pak sfiduese në këtë drejtim. Ne kemi pasur 2-3 kërkesa deri tani nga nxënësit, kemi ka pak kërkesa nga mësimdhënësit të cilët planifikojnë qoftë për ndonjë vizitë, qoftë ndoshta edhe për ndonjë arsye tjetër, sepse liberalizimi i vizave ka krijuar mundësinë që ndoshta dikush për shkaqe shëndetësore, dikush për shkaqe të tjera, të mund të marrë në rrugtimin drejt vendeve të Evropës, por ne do të jemi në koordinim edhe me kërkesat e tyre, në fakt me personat të cilët i bëjnë kërkesat, por edhe me drejtorët e shkollave dhe me të tjerët, në mënyrë që ta shohim se si mund të ndihmojmë. Sfida do të jetë sepse mund të kemi ndonjë kërkesë që nuk do të jetë lehtë e realizueshme, apo mund të kemi edhe diçka që pa paralajmërim që dikush mund të largohet. Megjithatë, deri më tani nuk kemi pasur ndonjë telashe, po besojmë që mos të kemi telashe, por megjithatë tash krijimi i kësaj mundësie mund të na sjellë ndonjë sfidë e cila të mund të jetë e përkohshme, por që do të mundohemi ta zgjidhim në mënyrë më të mirë të mundshme së bashku me të gjitha aktorët që janë të involvuar në procesin edukativ arsimor. Kujtojmë se nxënësit ishin në pushim që nga 15 janari.